Edhe unë mendoj që rasti i prekazit edhe sakrifica e familjes Jashari ka bën një kthim shumë të madh, jo vetëm në politikën ndërkombëtare çasjen ndaj Kosovës, po edhe vedijen tonë se deri në çat moment ka pas gjysa popullatës zonë atë ka mënyra të tjera që shkëna më ia dal. Po po më duket me mas 5-6 edhe 7 marsit ka ndru. Domethënë ka ndru çasja, ka ndru disponimi edhe njerëz mas ne çaty pak e pon që nuk ka rrugë dalje tjetër. Domethënë nuk ka më pas mënyrë patësore për me mujt me dalë na fitimtar për i kësej po. Êshtë kriju me njëherë një, ndoshta një organizim shumë më i madhë dhe... Organizimi ka qenë, po ka pos një 50% e popullatës, unë e menoj, nështë e kom gabim, unë e menoj që e kemi pos një shpresë që kemi thonë, ja se nështë ta mundëm ndryshemi, adin ka nështë ta mënyra tjera, jo me negociata, jo me... Po mas në gjarës, ku edhe rejimi sërbë, aje ka shfaq qatë e gërsin e vetë edhe ka dosht me e marë si shembul aktin për me mujt me i friksu të gjitha familjen në Kosovë. Po në fakt ka ndodhë edhe të shumë familje të tjera në Kosovë. Ka ndodhë, po... Edhe pas kësoj. Edhe pas kësoj, po vetë sa e kanë rritë edhe e kanë forcu edhe ma shumë qatë ndjenjen për se unë e di prej terenit qka kom pa derin qatë datë edhe kom pa qka ka ndodhë mas. Edhe di vullnetin edhe di kurajon që se shi që na kemi qenë një shëshni shumë jo ushtarakisht organizume. Na mujmë sot me folë qka dush, po nuk kemi qenë, na ke, do me thonë shumica iniciativa kanë qenë grupore ose fisnore ose familjare ose klanore, më kuptan. Edhe thjesht për shkak të edukimit edhe për shkak të qati ndikimit atë dhe dashës në familje, jo në rritë fmit me qatë bindjen e dashurisë ndaj atë dheot edhe luftës për shtirim, po kanë qenë fraksione, do me thonë damen, shumë, nuk ka qenë kur gjë organizume, që shdohet me qenë në ushtri në shtetet tjera.